Politikani social-demokrat në Naçana ka treguar arsyet sepse opozita në Serbi ka të vështirë të rezolvojë vucësin si në zgjedhjet që do mbahen më 17 dhjetor. Gjasat për ndryshim janë të vogla, kjo për arsye se opozitës i mungojnë ide të qarta, ata po kërkojnë vetëm pushtet. Në anën tjetër Aleksandar Vučić po kërkon që të fitojë shumicën dhe mundësisht të evitojë një koalicion me Ivica Dačićin. Kurse në Beograd mendoj se ka gjasa për disa ndryshime krahasuar me nivelin qendror. Megjithatë unë besoj se shumë gjëra në Serbi do ndryshojnë në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2027, ku Serbia do duhet të përcaktohet nëse cilën rrugë se do ta zgjidhë për të ardhmen, ka thënë Çanak, duke shtuar se Vučić do të vazhdoj të ketë marrëdhënie të mira me Moskën. Edhe për një periudhë se perëndimi e di që alternativat e tjera të politikanëve të opozitës nuk dallojnë shumë nga ai. Perëndimi e di mirë se disa nga politikanët opozitarë serb nuk dallojnë shumë nga Aleksandar Vučić. Prandaj po them se në këtë fazë në Serbi nuk ka shumë alternativa. Partia nuk përfaqëson kurfar ideologjie dhe kështu nuk mund të presësh ndryshime. Aleksandar Vučić do të vazhdojë të mbajë marrëdhënie të dyshimta me Rusin, si dhe me perëndimin. Ashtu si ka vepruar deri më tani, është për politikanin Çanak, që gjithashtu ka kritikuar opozitën dhe për çështjet e tjera që lidhen me Kosovën. Askush nuk po bën pyetje se ku është Milan Radojčić, i cili është përgjegjës kryesor për rebelimin e armatosur muaj më parë në veriun e Kosovës. Askush nuk po e thot asnjë fjalë për gjithë ato tragjedi që ndodhin në Banjsk. Pse ata po heshtin? Ajo ngjarje i ka sjell disa pasojë Serbisë dhe askush nuk po flet asgjë, ka theksuar në fund Nenad Çanak.